Festa e fundvitit e njohur si mbrëmja qendrore e kthyer tashmë në një traditë të përvitshme. Ka bërë bashkë nxënës të 43 shkollave 9 vjeçare të Bashkisë Korçë. Kanë qenë 280 nxënës ekselent të shkollave të qytetit dhe fshatrave të kësaj bashkie, të cilët kanë marrë dhurata në këtë prag fundviti, si një mënyrë për të shpërblyer dhe motivuar për rezultatet dhe arritjet e tyre gjatë këtij viti shkollor. Këto dhurata simbolike janë ndarë nga nënkryetari i Bashkisë Korçë Kletion Kita, i cili ka përcjellë edhe një urim për të gjithë fëmijët. Nuk ka më bukur se të nisim ditën sot me këta fëmijë ekselent të Bashkisë së Korçës në një aktivitet tashmë të kthyer traditë nga bashkia, ku 280 fëmijë nga qyteti dhe fshati sot marrin një dhuratë simbolike për rezultatet e arritura në këtë vit akademik shkollor, ku 43 shkolla të qytetit përfaqësohen nga këta fëmijë ekselent. Është një aktivitet që tashmë është kthyer në traditë dhe do vazhdojmë ta kemi përsëri dhe vitin tjetër dhe unë dua t'i uroj të gjithë fëmijëve gëzuar festat, shumë suksese në jetën e tyre dhe i ftoj që vitin 2023 do të kemi shumë më shumë aktivitete se sa kemi pasur këtë vit. Faleminderit, gëzuar. Në një atmosferë festive tek ambientet e qytetit të fëmijëve në bashkëpunim me qendrën kulturore Mial Grameno, është bërë shpërndarja e dhuratave simbolike për nxënësit ekselent, të cilët me punën dhe përkushtimin e tyre kanë arritur rezultate të larta në mësime, duke u kthyer në shembull për bashkëmoshatarët.